Pse veriu po i shërben Kosovës dhe Serbisë zyrtare? Nga Ben Antoni. Veriu po i shërben pothuaj njëkohësisht, por në një drejtim tjetër Kosovës dhe Serbisë zyrtare. Zhvendosin e vëmendjes nga problematikat e brendshme ekonomiko-sociale. Primuajsh, ministrat e Kosovës dhe Serbisë më shumë merren me dialogun sesa me kushtet e qytetarëve të tyre dhe nivelin ekonomik të vendeve respektive. Edhe pse shumë i kritikuar nga media opozitare, drejtuesi i statistikave serbe, Kovačević, do të tregonte pozicionin e Serbisë në raport me vendet e Bashkimit Evropian, lidhur me rrezikun e varfërisë. Sipas të dhënave të fundit të marra në bazë të anketës për të ardhurat dhe kushtet e jetesës së ILC, shkalla e rrezikut të varfërisë në vitin 2021 ishte 21.2%. Kjo do të thotë se rreth 1/5 e popullsisë së Serbisë ishte në rrezik të varfërisë. Megjithë një përmirësim relativ, ekonomia serbe do të vazhdojë të ngadalësohet në vitin 2023 për shkak të inflacionit të lartë të vazhdueshëm, kërkesës më të ulët nga partnerët e saj kryesor tregtar evropian dhe rritjes së kostove të huamarrjes që do të ndryndojnë mbi konsumin, eksportet dhe investimet private. Dhe këto i lexon lehtë në Serbi te fuqia blerëse e publikut për edhe shqetësimet sociale. Paradoksalisht, lufta Rusi-Ukrainë ka një ndikim të drejtpërdrejt fare modest në ekonominë serbe. Pasi Rusia përbën rreth 4% të eksporteve të tregtisë së mallrave të vendit dhe 5.3% të importeve të saj. Serbia ka dënuar shkeljen suverenitetit territorial të Ukrainës dhe ka votuar në favor të një rezolute të OKB-s që kërkon tërheqjen e forcave ruse, por mbetet i vetmi vend në Evropë që përmbahet nga vendosja e sanksioneve ndaj Rusisë. Megjithatë, efekti indirekt i luftës, i cili është materializuar në çmime më të larta globale të energjisë në tregun evropian, është përhapur në Serbi tek çmimet e ushqimeve dhe mallrave të tjera për shkak të rritjes së kostove të prodhimit dhe transportit. Kjo e shtyu normën vjetore të inflacionit në Serbi në një mesatarje prej rreth 12% në vitin 2022. Domethënë, norma më e lartë e inflacionit që nga viti 2008-2009, kur kriza financiare goditi Serbinë. Tensionet e çmimeve po e grujnë shumë fuqinë blerëse të familjeve dhe konsumi i tyre parashihet të ngadalësohet më tej gjatë muajve të dimrit dhe pranverës 2022-2023. Referuar kofatse.com Economic Studies and Country Risk Serbia. Por kjo anë po mbulohet ndërsa pushteti zyrtar në Serbi ka shmangur vëmendjen tek problemet e tjera të brendshme, siç e konsiderojnë Kosovën dhe turbullirat e veriut, që me sa duket ushqehen dhe nga paradokset jo të pakta të perëndimit. Në një sens tjetër, qeveria e Kosovës e ka shmangur të gjithë diskursin e vendit drejt problemeve të veriut, që me të drejtë po shfaqen shumë shqetësuese me provokimet e vazhdueshme serbe. Aman, tashmë po duket disi edhe pjesa infantile drejtuesve kosovar, që dialogun e kishin shmangur dhe e kishin në radhët minore të prioriteteve të tyre. Edhe kësaj me fort skurti në fitoren e tij, ndërsa sot e kanë të detyruar për prioritetet e tyre kryesore. Po problemet e brendshme, ish kryeministri Hoti, kanë nditur një mesazh të tij në rrjetet sociale, rënien e shpenzimeve për ekonomi, arsim dhe shëndetësi, duke u referuar të dhënave nga Agjencia e Statistikave bazuar në raportin për llogaritë qeveritare 2015-2022. Shifrat flasin vetë. Kosova do të psojë një kolaps ekonomik me këtë qeverisje. Kolapsin demografik, Kosova ka filluar ta ndjejë me emigrimin masiv në dy vitet e fundit. Apo mundet pra veriu të lehtësojë situatat ekonomiko-sociale në vendet respektive? Kjo me sa duket po. Serbia po e harron para qytetarëve të saj detyrën kryesore, zbutjen e inflacionit, kurse premtimet e ministrave kosovar tashmë janë dukshëm në kalendar. Ose siç shkruante kolegu Mushkolej, se Beogradi nuk po e ndal Liburn Aliun që t'i përfundoi rrugët e lëna në gjendje të mirueshme. Asarbëria në Akvecin t'i ndërtoj qerdet e premtuara dhe t'arris cilësi në arsim. Serbia nuk po e pengone Kuran Muratin që t'arris pagën minimale, e Asarben Vitin që t'i përmirsoj kushtet në spitale. Tash 27 muaj në pushtet, vetë vendosja ka bërë pak pun të hajrit. E kjo është një kamban alarmi, se çfarë bëhet me pushtetin dhe administrimin e ti në Ballkan.